Zoti, të cilin dëshirë t'ja të heqë vërejtjen të gjithë dhe oju të ri, është shfaqja dhe mburje me mëkatet të cilët je duke i bënë në fshehtësi ku nuk të sheh askush. Sot është dita ju vëllezër ku mëkatet shfaqen vazhdimisht haptazi. Është ndonjëri prej nesh në një tryezë ku pijet alkool, pastaj nxjerrën atë në Facebook, pastaj pret lajkat e njerëzve, edhe në fund pastaj gëzohet kur ka marrë shumë përqime dhe lajka nga të tjerët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, i gjithë umeti im do të jetë i falur, por pos ata të cilët i shfaqin. Ka thënë ja Rasulullah, çka shfaqin? Tha ata njerëz të cilët kur bën mëkat Allahu i mbulon, ata çohen të nesërmen dhe i shfaqin mëkatet para njerëzve. E sot në këtë zeman ju që i shfaqim me gjuhë dhe tregojmë se ç'kemi vënë mbrëm, mirë po i shfaqim edhe me fotografi, edhe presim që njerëzit na i pëlqejnë e pastaj të krenohemi para tyre se i kemi bënë mëkat Allahu subhanahu wa taala. E kundërta me të kundërtën. Mëkatar jemi të gjithë o robër të Allahut. Ndoshta ndonjëri prej nesh bën mëkat, po fshi mëkatet e tua. Ndoshta Allahu të ti fshihën ata në ditën e gjykimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e gjikimit Allahu Gjellu Ala do të thëtë një robë dhe do t'i thotë, o robi im, e të të kuru jo me faal të këdha o këdha, atë kujtohet ajo ditë kër e ke bërë këtë mëkat dhe këtë gjuna. Robi do thotë, po ja robë, pasaj e mëkat, po ja robë, pasaj atë mëkat, po ja robë, deri sa të mendon robi se u shkatru, edhe do të shkon në gjehnim. Allahu i madh të barek e vëtala, e që për embrave të ti i ka si tir mulues, do t'i thotë, o robi im, unë t'i kom fshih ato mëkate në dunja, dhe shko se ato gjunahe t'i kom falun sot. Atëhera i robi do shko të këfamiljarët e ti, dhe do thotë, ha, u më këra u kitabje, e i njërës lezojnë i librin tim, se sot Allah për mu ka përgatit gjenete, rujën jo ju vlazni, mos i shfaq një mëkate dhe gjunahet, edhe për fund do t'a përfundoj me një ngjarje, e cila ka ndodhë po në këtë zeman në të cilë ne jetojmë. Tregohet një rast për një djalosh, i cili ka pas një website në internet, ku i ka marrë të gjitha fotografit, të rritë e din shumë mirë këtë, fotografit të cilat jenë të fëllishta, edhe me vajzat të shpaluara, dhe në forma automatike i ka shpërna në për emailet e shokve të ti. Deshte Allahu Gjellu Ala, me një aksident ki njëri vdes, tre dit me radhë, e sheh nëna e vetë në andër, si ku mbi varin e djalit të ti dikush po urinon, e urdhë billah. Ajo e ngrata edhe shketa si qdo nën, shkon dhe e takon njëri për shokve të këti djalit të ti dhe thot, orbir, si e ke njovë djalin tim? Thot, vëllah, i kështu e kum pa në andër, e kështu. A i thot, fillova të qaj dhe thash, ahoj nën, po ta dish, se më kati këti njëri ju edhe pse ka vdik, ajo në forma automatike, kodin e të cit nuk e di askush, vazhdojnë këto fotografi të fëllishta të shpërndajnë në poremajve të njerëzve. Kështu rast e kimi të shumë të ajo vazni. Sa e sa këngëtare, e këngëtar, e haramgji, kanë vdek sot ato trete në barkun e tokës, e mëkatet e tyre vazhdojnë në shpinën e tokës. E lusim Allahun azza wa jall, mos na turpron në dunja dhe në ahiret. E lusim Allahun subhane, që të na falë.